Të dashur banorë, për Ditën e Verës, Prima ka përgatitur dy lloje të ndryshme byreku. Duke përdorur miellin Prima për petë si edhe miellin integral për petë për ata që duan një version më të lehtë. Prima, e vetmja kompani që përveç një game të gjerë produktesh të tjera, prodhon dhe miell integral, pa aditiv, pa konservant, specifikisht në tre lloje, për petë, për bukë dhe për amareta. Duke qenë se është Dita e Verës, bashkë me byreket vijnë edhe dy dhurata. Në secilin nga byreket fshihet një monedhë, banorët që gjendet e fitojnë 500 euro nga Prima. Po se cili banorë ka Se cili nga një copë. Sa 14. Me kujdes. Jo, jam i ndaj, unë i ndaj, unë se mund tha. Hapin, ndaj ti, po Po, po ka Një dalë. ndej, një këtej, besoj. Po mirë, më mirë se Janë 14 nga çdo model. Me marrë veç ka Janë një? në secilën apo Ka dalë. Po. Sa janë, numëroj sa O, vlo, kena me murë, vlo, ka një. Rozana dhe Gjesti këtej. Jo, hajde. Qu, jo, veç një minutë. Uluni, uluni. Po, jo, s'ki nevoj, po. Po, s'ki nevoj pjatë, veç ki me gjetë, vlo. Po Gjesti, njëri atë dhe fillo këtej, Rozana fillo. Veç një minutë. A kuptove? Po. Atëherë këtu ka 14 copë. Edhe këtu Tash ka që dhe dënë, po, tash ti, unë jo thirre me ren, hajde ne vene e merë një zgemi, mas miri, u kry, mere Rozon, Ej, me ren, me ren, e, unë jam producenti, o vlla. Prit se do marrë dhe një aty. Me epi gjylë Jo, jo, qysh ka dy. Po është 14 këtu, 14 këtu. Po pret një orë njerëz, apo pret një njerë, o vlla. Vllai, por nga një do marrim, se s'do marrim nga dy, që Hajde, po, shkojna. Kështu që një do marri. Pritni, pritni. Njësoj është ajo. Si ta marrim tani, si ta marrim S'ka, pastaj. po, Prekeni se do të thyni dhomët. Po mirë, i morët ikni andej që të marrin dhe në tjerët tani. Hajde. Tash nga një kështu. Po jo si po, tash s'do ham bukë të gjithë, s'do ham bukë tua. Kujdes, prekeni me dorë se do të thyni dhëmbët. Prekeni me dorë. Ja, një këtu. Ja, more. Një këtu, një aty. Një me qëllu. Ka me ujë. Do marrë dhe një aty. Opa! E ka morë dikush, pa sharëp, e ka morë dikush. Kush e ka morë, zdi. Unë e se kam. Pa shallojnë. Kujdes një dhëmbët, goca. E kush e ka morë, bre? Ti dhomi kishe, se si provove me dorë. Po, më kom me të pjamun aish. Haveri. Kam. Ha? Nuk kam, që që na bëftë me. Sa gjë më se Mani shkumi. pa dhimë se me 500 euro i rregulloni 4 dhëmë. Na erë ti që shpo do këtë. Prima, tani do thyej rrugën tjetër. Babi me gjenë Tani. Ka thyer babi im dhëmbët. Nuk e rregullon dot me 500 euro atë. S'po di kush e ka hesh. Asnjë jam. Tani, nuk e dim cilën shtresë është. Jo, kur e ke dhëmën se e kanë. Kush e ka, më ra thu? Rëp ja Aldo ja Rezort a ka. Tash po këto dy copat? Kush i ka marrë? Nga një se cili. E gjetë Rozona. Ti ke di diçka. Gjete, bravo. Nice. Mëra mua! Bravo. Po ku e gjete? Po ku e gjitha mbyllepo? Ah, Rozana Rodi. Faleminderit! Ti ke di diçka. Ai, ai. Vallai mora e fundit. Ma none bukën fyt. E fundit, thotë e para më çove më. Jo, E jo. po, ah. Pak më, unë e mora këtë të spinaqit mbas danjës. Atje, te Jo. spinaqi. Një. E mora e fundit. Te spinaqi e gjete? Po, Atëherë te gjiza ka një tjetër. po jo, vetëm një është. Me hile. Nuk thanë dy, një monet. O, Rozona është. Po.